Partia Demokratike po përjeton krizën më të thellë që prej krimit të saj, për plasjet me Sali Berishës dhe Lulzim Bashës sa vind dhe thelon, duke ndarë në dy fraksion e forësën më të madhe opozitare. Analisti një urë dhe studiosi historisë politika Afrim Krestin thotë se në këtë fazas një rapal nuk mund të fitoj, duke iftuar i ministrin dhe kuretarin aktual të ullën dhe të debatojnë në strukturat e partis dhe jo në media. Akuzat me syre për dosje janë dëshmi e pengmarjes që si pas kresnicit i bëjmë kryetarët forcave politike duke i trajtuar si pronat të tyre. Palet janë ashtë të sa gati-gati e prejashtoj njëri tjetre. Dhe në të dhe i politike ka të që asë një nuk mund fitoj. Dhe në kushet aktuale, praktikisht edhe Zoti Berisha ka dejti ka redimensionuar figurën e ti në partinë demokratike, por për shkak të raporti që a i ka marrë me i ka nuk mund tjetë armi e fedës. Ja dhe po ashtu Zoti Basha, për shkak të mungjesën legitimitetit dhe reagimit bazës, të regon që nuk ka rritur do të drejtoj një parti në mënyrë demokratike. Që që zidja më qëndrushme dhe ma fa gjatë është që dy skajet bashkon të pranojnë të debatojnë një me gjithërën të atë fjallën demokratike që kanë titull të apërdorin, për sako që ne flasën për individ që akuzojnë një gjithërën për dosje, është habishme që një parti me 100 mijë anëtarë dhe i krijuar nga intelektualë dhe studentë dhjetorit të përfundoi tek individë që kanë dosje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë njëri qoftë tjetri. Dhe është habishme se si ata pranojnë të komunikojnë me njëri tjetrin përmes media dhe nuk pranojnë të komunikojnë në struktura, nuk mbledhet as kurësia, as shilli kombëtar, as strukturat e tjera që janë statutore. Dhe një parti demokratike përjashton njerëzit që kanë drejtuar në mënyrë jo demokratike, paktën në kupolën drejtuese. E gjitha kjo është një shërbim që i bëtë Parti Socialiste në pushtet si pas Krasnicit. Një dhurat e madhe që dy palet i sildin Parti Socialiste dhe qeveris aktuale. Liderit politik në Shqipëri të rajtojnë partin si pronë dhe politikën si biznes. Dhe përsta ku janë njërës i më fitin për rëzë Shqipëri dhe drejtimi partive është biznesi i më fitin për rëzë Shqipëri, e kanë mardani me vetën edhe me biznesin. Nuk janë njërës dëvarë, pa të nuk janë njërës që jetojnë më rogë. Dhe nuk janë njërës që logërisin sa para të ardhura kanë. Problemi e madhe është e nuk lëgërisin që farë duan shqiptarët, nuk majnë asë njerë përgjësi për dështimet e tyre, nuk të reguan transparent dhe në afrojnë një modeli cili nuk është model demokratik. Nësë ju më një zedet e STPS prillit, që ishin një devim nga standardet, po nëse ju më një zedet kërhasim dhe zedet e partijet në radikë është një një të gjë. Asë partijet nuk pati zedet korekte. Dhe kjo është një alarm Në 30 vjetë mas kërjimit për arizmi politikë, partijen më alikët duhet bërë demokratike. Në rras të një procesis gjellor të afrëm, si që parashikota i përzgjedet e pjeshme lokale, krasnici me këtë përplasje në grepyrëtjen, se qëfar mund të ndollë nëse demokratet kam përpara dy lista kandidatësh atë të bërishës dhe të bashës. Kush do fitoj dhe a do këthet këlloj rivalitetin e dhurat për palen tjetër politike cila profesën pakicën në shkoder dhe njëta gjithë do të ndonë në bashkite tjera. Shqë që krizën për dhe du zilë sa më shpejt dhe do duhet që presidenti dhe keqezeja të bashkëpunojnë për shpallur zjedhjet dhe përshkuar shkuar lokale parakoshme. Me sistemin aktual ku një parti me 27% të votave komtare, nga numri qytetarëve që kanë drejtë votë, të drejtoj 100% për shteteve është absurde, është një funksionale dhe një pam javën e kaluar, nuk në nësi vend të Europës, që kërë ministri të tretë kërëtarë të bashkive dhe i bërtet i kërstënon, i penalizon, i gjobit. A të në kërëtarë bashkive në zedur dyrë nga populli, kërë ministri nuk është zedur dyrë nga populli, edhe është të kundër ta, kërëtarë bashkisë, duhet të respektohet ashtë shumë sa kërëminisi duhet i kërkoj të jo të i për të kërkuar dhe por kur njësohen për ndodhin situatë të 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 por jo qajtë përdoret për të kërcënuar njëri tjetrin. Nëse duan bëjnë një veting, e para të kontrollojnë partit e tyre, dhe të bëjnë vetingu vet, në strukturës vetë, në mënyrë publike, dhe janë njëfë ligjë. Zdole vetingu nga lartë është i pa vlerë, përsa ko vetingu përdoret për të kërcënuar njërë në palën tjetër, nuk do ketë vlerë, ma dhe, dhe jetë një rasti humbër për Shqipërin. Në një dhjetor, demokratet janë tëftuar nga Sali Berisha në kuvëndin komtar të cilin Lulzim Basha e refuzon se kush do të jetë i fituari dhe çfarë efekti do të ketë kjo përballje mbetet për, për tu parë, por Partia Demokratike sot është në ditët e saj më të vështira pas tre mandatesh në opozitë.